Selam aleikum, hoxha, aleikum selam. Sa i përket ezanit dhe ikametit tek femrat. Nëse ka hyrë koha e namazit, por ende nuk është thirr ezani dhe ikameti nëpër xhami, si për shembull namazi i drekës apo sabahit, dhe gruaja dëshiron me u fal, a duhet me thirr ezan dhe ikamet dhe nëse falet vet? Jo. Tha më herët nuk është sunet me thirr ezanin dhe ikamet. Nëse e thirr s'ka problem, po më mirë është mos me thirr ezanin dhe mos me vaj ikametin. Mirë. A bën me fal drekën pa u thirr ezanin xhami, bën më çysh bën. Qysh nuk ban? Mirë po të na në Kosovë, po më duket veç në Kosovë, është bën 12 rrafsh me kohën e dimrit dhe 1 orë rrafsh me kohën e verës. Që njerëzit me pas më të lehtë, do thonë që me ardhur në xhamia dhe me menaxhu kohën për me ardhur me fal namazin. Por ndryshe, nëse ne sipas kalendarit ose takvimit dreka hen ta zom 11:35 minuta. Si të bën 11:35 minuta, mundesh me fal drekën pa problem. Edhe pse nuk u thirr ezanin xhami. Për arsye se ka hi koha e namazit. Ti s'ke me shku me fal xhami. Ti ke me fal të shtëpia jote. Koha e namazit ka hi, atëherë fale namazin pa problem.